Kryebashkia ku Lulzim Basha ka qenë i ashpër në deklaratat e tij ndaj kryeministrit Edi Rama për bllokimin që po i bën Bashkisë së Tiranës gjatë përurimit të shkollës 9 vjeçare Ahmet Gashi në kryeqytet. Basha në cilësinë edhe të kryetarit të Demokratëve gjeti rastin të adresonte një lumë akuzash politike ndaj Edi Ramës, ku tha se bllokimi i projekteve është rasti pa precedent, pasi në historikun e kryeministrave nuk ka ndodhur një bllokim i tillë. Në këtë vepër publike sapo përfunduar, sekondën çdo vepër tjetër publike të qytetarëve të Tiranës, qytetit Tiranës, jo të Lulzim Bashës, as Partisë Demokratike, Edi Rama ka vendosur një bllokadë të paparë, të padëgjuar ndonjëherë. Atë që s'e ka bërë asnjë kryeministër, ja ka dalë ta bëj Edi Rama, ish kryebashkiaku, i cili ka bllokuar në mënyrë të paprecedent çdo vepër publike në qytetin e Tiranës. Sipas Bashës, kryeministri Rama për shkak të fiksimeve të tij politike i ka hapur luftë të gjitha projekteve të ndërmarra nga Bashkia e Tiranës, kjo jo për shkak të pamundësisë së qeverisë, por për shkak të mllëfit të tij hakmarrës ndaj qytetarëve. Gjitha këto projekte nuk kishte nevojë të jepte asnjë lek, askush i kërkoi asnjë lek. Sikundër tramin, për cilin projekti është gati. Qeverisë nuk i kërkoi asnjë lek. Por në bazë ligjeve duhet të bashkëfirmoste me Bashkinë e Tiranës për t'i hapur rrugë koncesionit apo ndërtimit me garanci sovrane. Kur ka qenë kryebashkiak ka marr fonde nga qeveria qendrore. I ka marr, po si ka marr ai? I ka marr qyteti. Unë si kryetari i bashkisë jam i vendosur ta drejtoj Bashkinë e Tiranës në përmbushje të misionit saj për të shërbyer qytetarëve të Tiranës. Investimi për rikonstruksionin e shkollës Ahmet Gashi ka shifrën e 3 milion dollarëve edhe i përgjigjet nevojave të 1000 fëmijëve të zonës së Laprakës.